Prav par mirëse ardhët, ju miq nga Kosova, edhe ju miq tan nga Shqipëria që së bashku po i presim miqtë e Kosovës. Kam nderin të ju përshëndes në emër të misionit diplomatik, paqe dhe zhvillim, dhe të partnerëve të tjerë amerikanë që na kanë dhënë autoritetin për të folur në emër të tyre, si misionit diplomatik amerikan, trupës diplomatike botërore, Universitetit të Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, Akademisë Botërore të Paqes, Këshillit Botëror të Paqes e tjera tjera, organizma amerikane që janë të akredituara në Kombet e Bashkuara, në NATO dhe në shumë struktura të tjera, paqëruese dhe struktura të sigurisë. Është privilegj sot për ne që do nderojmë një personalitet si Ismet Krasniqi. Me thënë të drejtën, është jo vetëm përfaqësues i shkëlqyer në Zvicër i diasporës së Kosovës, por do thosha një personalitet i diasporës shqiptare. Njëri që di të respektoj mikpritjen e ka importuar nga Kosova në Zvicër, mikpritjen shqiptare, dhe kjo e bën edhe më të veçantë. Një humanist i shkëlqyer dhe pikrisht për këtë humanizëm, për këto sakrifica që ka bërë si misionar paqe, sot së bashku misioni diplomatik, paqe dhe zhvillim dhe strukturat e tjera tona analoge në Shtetet Bashkuara, kanë vendosur ta nderojnë me një medalje të veçantë, medalja e ekselencës ose Golden Man, aktivisti shquar i njerëzimit, diplomat shoqëruse vinë së bashku nga misionet tona, por veçanërisht nga Akademia Botërore e Paqes e Kombeve të Bashkuara dhe Universiteti i Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore. Është nder për këtë vlerësim jo vetëm për mikun ton, misionarin e paqes Ismet Krasniqi, por edhe për misionin, për të gjithë bashkëne, sepse të tilla vlerësime kanë, si të thuash, rezonancën e tyre në vende si Ballkani. Të punosh për paqen, po dhe të vlerësohesh nga struktura botërore që punojnë për paqen dhe sigurin, që kanë eksperiencë të gjatë për paqen dhe sigurin, do të thotë që ti jesh pjesë e tyre, po njëkohësisht do të thotë të bësh edhe promotor i lëvizjeve të paqes në vendin tënd. Dhe kjo është e veçanta dhe ne për këtë punojmë pak a shumë që njerëzve të ofrojmë dëshirën për paqe. Ne vetëm për zgjedhin, ne vetëm gjejmë ata personalitete që kanë sakrifikuar, punojnë për ditë për paqen dhe të tillë kemi plot. Sot i veçantë i tillë është edhe baca im Ismet Krasniqi. Mund të flasë gjatë unë, por do kisha dëshirë nëse dikush tjetër dëshiron të thotë diçka, qoftë nga mitë që e shoqëruan në tarë, qoftë nga pala jon nga Shqipëria, nëse dëshiron dikush të flasë, të plotësojmë pak a shumë portretin e shkëlqyer të baca Ismetit. Urdhëtohet drejtoresha e përgjithshme e misionit, Dilbere Dika. Faleminderit, guvernator. I nderuar misionari i paqes Ismet Krasniqi, do doja t'i drejtohesha atij si pika kyçe e këtij vlerësimi për ditën dhe kësaj mbledhje për të ditës së sotme. Është si pari ynë i këtij muaji, i këtij viti, dhe prandaj mendoj se je auguri i mirë për ta zhvilluar dhe për ta patur komplet vitin në paqe e prosperitet sikurse dhe do ta kemi patjetër. Në fakt baca Ismet, për ata që nuk e njohin, është një aktivist i shkëlqyer i vlerave të një kosovari ose të një shqiptari të mirë në Zvicrën e Madhe. Ata që kanë jetuar në Zvicër u duket shumë e thjeshtë ndoshta për t'i arritur ato gjëra, por ai ka një gjysmë shekulli që me atë përkushtimin dhe punën e tij ka bërë sot ka ndërtuar atje një dorë shqiptare, një dorë shqiptare që ka ngritur vlerat dhe vazhdon t'i ngrej vlerat komuniteteve tona kudo që jetojnë dhe punojnë. Baca Ismet është një vlerë e shtuar jo vetëm e partisë lëvizja LDK-s, lëvizja demokratike e Kosovës, por është një vlerë e shtuar e kombit tonë. Me punën, aktivitetin e tij, përkushtimin e tij, do të thoja që është dera e hapur e gjithë atyre emigrantëve që sot shkojnë dhe i përplasen akoma në shtëpinë e tij të madhe ku e ka ndërtuar në Zvicër.
Veç të tjerash, ai është një vlerë shtuar e këtij misioni, sepse ka ardhur përmes një orientimi shumë të gjetur, dikur të një burri të mençur, po që vinte nga LDK-ja, Shaqir Shabanit, i cili sot nuk jeton, por vlerat e tij dhe çmtimi i vlerave të kujdesshme që ai bënte për kombin shqiptar, kanë sjellë që Baca Ismet të ishte një shtyllë e këtij misioni, kudo ku ai ka vepruar dhe jetuar. Unë kam kënaqësinë sot t'ju përshëndes e t'ju uroj një vit të mbar, deputete, faleminderit Lindita, faleminderit ish-ministrit Zemaj dhe misionarit ton që me përkushtimin dhe aktivitetin e tij na ka bërë krenar gjatë kohës që ishte ministër, por vazhdon të na bëj krenar edhe gjatë kohës që është deputet. Faleminderit profesorit, të gjithë dhe miqve të ftuar, të gjithë juve ju uroj një vit të mbar dhe edhe një herë mirëseerdhe në shtëpinë tënde, Baca Ismet. Faleminderit. Baca Ismet jene vërtet një ndërburrat më të moshuar në këtë auditor, por duhet kuptosh një gjë, sot ke burrat e më të zgjedhur dhe zonjat më të zgjedhura dhe më të përgjeshme në raport me paqen dhe sigurinë, jo vetëm në Shqipërinë, Ballkan, po edhe në botë. Pra jenë konkurrencë me ta. Dhe unë kam bindjen që ti ke realizuar goxha me punën tënde, në kontributet e tuat më dha në fushën e paqes. Por, akoma ke kohë. Të punosh akoma. Dhe jam i bindur, nëse sot do ishin gjallë Rugova, presidenti i nderuar, dhe Richard Holbrooku, të cili do bën si shkaktarët kryesor për sjellën e këtij misioni në Ballkanë dhe në Shqipëri, do thoshin që sot e keni filluar vitin mbar dhe shkëlqyer me një figurë si Baca Ismet Krasniqi. Sot, tu, si që theksova, janë mbledhur disa burra që ne i quajmë hajka e Shqipërisë dhe e Kosovës. Më të mirët, e të fillojmë ndoshta me deputeten tonë të nderuar, Lindita Buxheli, është deputetja më e mirë e Parlamentit Shqiptar nga këndvështrimi im, pse është misionare paqe, është njeri e lindur, njeri i sakrificave, më e votuara në qarkun e Fierit. Asi deputet tjetër nuk ka marrë vota sa ka marrë ajo zonjë. Kjo është për ne, nuk na interesojnë të tjerët. Atë e njifni vetë deputetin e nderuar Kosovar Armen Zemaj, si nga fisi me origjinë të shkëlqyer traditë patriotike, po dhe kulturë të shkëlqyer, një nga deputetët më të respektuar të Kosovës, profesorët që të shoqërojnë gjithashtu. Kemi dy generalet tanë, Ded Prenga dhe general Suleiman Abazi, dy nga generalet më të përkushtuar. Kemi mikun tonë për balt që e theksova dhe njëherë Enver Ferizaj, një personalitet i shkëlqyer që ka dhënë kontributet pa para, me origjinë nga Kosova, por është tashmë i shndruar në shqiptar 24 krav, me vlerat e ti të rralla. Po personalitetet tjera që ju shoqërojnë, profesoreja e nderuar e jona e gjuhës shqipe, Keti Sulaj, me kontributet më dha në universitetet shqiptare, tash edhe me kontributet veçanta për përmirësimin dhe pastrimin e gjuhës shqipe, etjera, etjera. Pra, një auditor i vogël, por që përfaqëson vlerat më dha të personaliteteve që ne i quajmë babëllarët e paqes botërore, babëllarët e paqes moderne botërore, si Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Mandela dhe shenjtoria Nën Terezë. Të gjithë këta janë nga pak shembulltyra e tyre, dikush shembulltyra Nën Terezës, si zonja deputete, dikush shëmbulltyre Mahatma Gandhi, Martin Luther King, po dikush shëmbulltyre Rugovës, Holbrookut, apo Eisenhowerit, themeluesit të këtij misioni e me radhë e me radhë. Ne sot të vlerësojmë e jo thjesht në emër të këtyre misioneve, po edhe në emër të shpirtrave gjigant, atyre burrave dhe zonjave të mëdha që kanë kontribuar në botë për humanizmin, për njerëzlikun e kësaj bote. Prandaj, ke përgjegjësi të mëdha. Atëherë, sot, misionari i paqes, Baca i nderuar Ismet Krasniqi, nderohet nga disa nga misionet më prestigjioze amerikane, që punojnë për paqen dhe sigurinë në botë, me medaljen e ardhë, Golden Man, ose ndryshe si që quajmë ne, aktivist i shkëlqyer i njerëzimit, dhe kam dëshirë të ftoj deputeten tonë të nderuar, misionare paqe, Lindita Buxheli, për t'ja dorëzuar medaljen.
Felicitate. Atëherë, faleminderit ju që jeni këtu mes nesh. Doja të thoja dy fjalë zemre, sinqerisht. Dje kemi mbaruar vonë parlamentin, por unë nga marrë me vrap nga lushnja në momentin që Shefkiu tha do t'jenë vlezrit tanë Kosovar dhe jam shumë nderuar që u adurzova juve këtë titull. E kam thënë dhe herë të tjera, ne sot jemi deputet, mbas dy vitesh mund mos jemi, po ky titull i nderuar misionari paqes është jo vetëm nder që na bën ky mision, po është një përgjegjësi e jashtëzakonshme sot kundrejt atyre njerëzve që na kanë dhënë besimin për të miratuar ligjet dhe për t'i përfaqësuar. Por edhe nesër është një titull që do ta mbajmë gjithë jetën, përgjegjësi ndaj njerëzve në nevojë. Kështu që unë u them suksese, mirë se erdhët në këtë familjen tonë të madhe të misionarëve të paqes, ku veç familjes biologjike kjo është familja e dytë e jona. Pambarimisht suksese ju uroj. Faleminderit e nderuar deputete, diplomën e lëshuar nga Universiteti Kombeve të Bashkuar për Paqen Botërore dhe partnerët tanë ndërkombëtar. Formati protokollar, kam dëshirën t'ia dorëzoj misionari i paqes hyjnë nga Kosova, Armen Zemaj. Nderuar Armen. Përjetë urime, rrismet, egzafsh. Shumë përmjes. Fandje shumë guvernatorë, fandje gjithve. Për mua është knaci edhe është nderë, por është edhe privilegj, edhe si pjesë e juaja, po mbi të gjitha si mik, si bashkëpunëtor, por edhe ndoshta si një udhërrëfys i mirë që është Ismet Krasniqi. Ismetin e një shumë vite me gjatë si aktivist i joni, po mbi të gjitha si një shqiptar i mirë edhe si humanist i madh. Tash i një dhe miqët e tij, këtu që shumica janë prezent, po mbi të gjitha i një dhe familjen e tij, trashëgimtarët e tij, dhe e kom po gjetë Ismetin edhe të djemtë e tij, por edhe të trashëgimtarët, atë Ismetin i cili e njohim të gjithë, edhe cilët e ka njoft edhe familja ime, por edhe kolegët e mi veprimtar para meje. Kështu që unë ju vlerësoj juve shumë që e keni nda këtë qmim edhe keni bua edhe Ismetin pjesë të këti misioni, i cili me angazhimin e ti besoj që dhe të begatoj, dhe të arrit vlerësimin për misionin e paqes, por mbi të gjitha dhe të abartë mesajin e mirë, dhe vullnetit mirë, ku do që ka shqiptar e jo vetëm shqiptar që kë ka shumë miq edhe të komunitetet tjera. Urime, e gëzëf, shëndet, e fandejt për juve gjithve për këtë aspekt që të Falenderit i nderuar dhe sërë Zemaj. Jeni në pritur gjithmonë. Baca. Të zyrtar të diplomës, ftoj general Det Prengën për ta dorëzuar. General! Sukses e general. Falenderit shumë. Falenderit shumë. E si që guvernatori asnjëherë nuk na lejon pa thënë dhe ato fjalë zemre që të dëshërojmë, e nderuar deputete e Parlamentit Shqiptar, e nderuar deputeti i Parlamentit të Republikës Kosovës, të dashur të nderuar vëllezër, zonja të nderuara, vërtet është privilegj dhe kënaqësi për mua sot t'ju dorëzoj këtë vlerësim të lartë si një shpërblim i vogël i gjithë përkushtimit dhe gjithë adetarizmit që ti ke treguar në mbështetje të shqiptarëve kudo ata kanë qenë dhe kanë patur nevojë. Të paqim gjithmonë kështu siç je, energjik dhe aktiv në pjesën e emisionit që i nderuri Shefki si guvernator dhe ekipi i tij mrekullueshëm, por dhe ata të cilët kanë propozuar, kanë bërë një nisje të mrekullueshme të emisionit për vitin 2024. Uroj së pari juve ta mbani mender dhe ne të ndjekim shembullin tuaj të kontributit që jep për pjesën e shqiptarisë kudo ajo ndodhet.
natyrisht për ju dhe kontributin tuaj ne kemi nevojë kudo që të jemi, pasi situata e sigurisë dhe arkitektura e saj po e shohim që ka ndryshuar dhe vazhdon të ndryshojë çdo ditë, edhe në vend që të rendshim pas shumë investimeve për fatin tonë jo të mirë, por edhe të mirë do thosha, të gjitha vendet kanë filluar të kthejnë vëmendjen nga buxheti për mbrojtje. Kështu që kontributi juaj është një pjesë në atë panteonin e jashtëzakonshëm të Republikës së Kosovës që ne sot e gëzojmë dhe jemi të lumtur të gjithë, jemi krenar për gjithë veprën tuaj personale, por të gjithë atyre brezave që janë dhe atyre të cilët kanë kontribuar duke qenë shembull orientimi për çdo shqiptar, figura e ndryshme dhe pavdekshme e të madhit Ibrahim Rugova. Ta gëzosh dhe sukses. Faleminderit general, jeni i mëkullshëm si gjithmonë. Atëherë, vlerësimet kurorëzon me letrën me cilësitë më të spikatura të BACës nga të gjitha institucionet tonë, një letër vlerësuese për aktivitetin e tij si humanist, i shkëlqyer etj. Atëherë ftoi general Suleman Abazin për ta dorëzuar. General, është kënaqësi, është nder. Ditë ju them që këtu ka ndërthurje të brezave brenda ose misionit diplomatik. Ju, unë dhe ca tjerë jemi në kufi, do më thënë, moshës tretë, por këto vlerësime që marrin këtu, nuk njojnë moshë. Ne e përfundojmë misionin ton humanitar në shërbim të paqes dhe prosperitetit vetëm atëre kur do t'i dorëzojmë shpirtin ton kryosit. Pra detyrimet tuaja, tonat, janë të jashtëzakonshme. Nga kjo ceremoni unë përfitoj nga rasti për dhe vetëm një mesazh. Pavarësisht bindjeve politike, ideologjike që kemi, ne duhet jemi ata që duhet të gjenerojmë energji të jashtëzakonshme pozitive për të fituar paqen gjithë shqiptare. Sepse ne shqiptarët në dy anët e Drinit, që jemi vëllezër, kemi shumë probleme, sepse jemi të coptuar akoma në 5 shtete, në 8 pjesë, kemi një çështje kombëtare të pambyllur për të cilën sot Kosova lufton, do të thënë në ballin e gjithë dhe për këtë shkak e kemi detyrim që t'i shërbejmë paqes gjithë shqiptarëve. Ky duhet të jetë misioni jon më i madh, një shërbim shumë i madh që ne do t'i bëjmë çështjes kombëtare. Unë ju uroj juve në radhë parë jetë gjatë, shëndet me familjen tuaj, me gjithë miqtë dhe bashkëpunëtorët tuaj dhe suksese në këtë mision të jashtëzakonshëm. Vlerësimi që u bën misioni diplomatik është superior. Ta gëzoni. Doja të thoshte diçka për shëndetse, mirësare dhe miku im, me që është me origjinë nga Kosova, Enver Ferizaj. Faleminderit. Po, Enver. Ju përshëndesim, mi si keni ardhur në misionin diplomatik për paqe dhe prosperitet. Unë desha të them shkurt pa, sepse folëm para folësit, është misioni më e vlerësuese, po të thëshërit tash këtu ku jemi, po të ishim njëtë për politik, për i herë do këshim fillu ato cicmicet me një tjetrit, deputetet do të me të telefonin, unë do fliqem me tjetrin, a tjetrin, a ne dhe dhe ishim morë vesh. Dalim të ekonomia, unë jëmë biznesmen, po të ishim njëtë për ekonomin, unë do shikoja që mund atë për vete, që mund tja hedhë dikujt, që mund bëshim gjithat të manovrimet, dhe kjo do kalon të me i farsherë, si i themi. Te kultura, po të jemi, dalim kush ma vodhi kongën, kush ma vodhi librin, plagiatura, boni këte, boni atë, edhe aty do kishte shere. Po për paqë, prosperitet, jasë ka shere. Ka qeshur, ka biseda, ka knasi, ka vlerësime. Pra të gjitha këto, na bojnë net përgjeqëm, që jemi në këtë mision, që ta qojmë më tej, por një kosisht edhe këto vlera, të transmitojmë edhe tek të tjerat, të ata që kemi afer, po edhe në punën tonë, naturisht, më shohim vetëm në atë aspektin e diçka fitima, diçka, po të fillojmë edhe të menojmë edhe për të tjerat. Kështu që urime, ismet, pas shëndet, edhe suksese, edhe kjo të vlerë për të tjerat. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë, doktor Shefkevisa. Faleminderit prej teje, prej stafit tuaj, i generaleve, deputetes. Faleminderit Armand Zemës,
ministrit ton, ish ministrit tani ekip deputet, edhe bashkëpunëtarëve të mi, bashkëveprimtarëve të mi, që sot këtu po më hipët një vlerësim aq i madh saqë disa herë mendoja vetëm vete përderisa ju flisni, a jam unë ky Ismeti apo është dikush tjetër. E di si është bën një rrugtim i gjatë. Unë tani më mbushi 70 vjet që nga rinia ime deri më sot unë besoj se gjithmonë kam qenë me shok të mirë, një rrugë të drejtë, të kauzë të madhe që kemi pas. Ne, sidomos ne kosovarët së Shqipnia në përgjësi ka pas kauzat vështira, sidomos ne kam qenë aty. Po se do të vlerësojm kaq mirë, është nderi juaj, falënderit shumë. Unë do të jam për jetës sa kam jetë, është tash gati fundi me juve. Falënderit edhe një herë për të gjithë. Klum Goja Bac, ke thënë fjalët e zemrës, e di që do të punoni edhe më fort në shërbim të kombit ton, po edhe në shërbim të humanizmit. Sepse njerëzit e mëdhenj të kësaj bote i kanë shërbyer paqes dhe mirëqenies së njerëzve. Pra parë, dhe ti sot vlerësohesh nga strukturat më të larta botërore me frymën e humanizmit, si aktivist humanist i shquar në botë. Faleminderit. Je nderuar.